Pavarësisht masave të rripta në pandemis, shqiptarët duan që pesat i kalojnë pranë të afërmëve të tyre. Me hapjen e kufirit në Kapshtic nga pala greke vetëm për tyre në Shqipëri dhe jo për tu kthyer, çdo ditë në vendin tonë mbrin rreth 400 persona, emigrantët tonë për ABC-n, se janë lodhur duke punuar dhe nuk kanë frikë që me forcimin e masave anti-Covid mund të rrezikojnë dhe kthimin pas. Kalkidikia. Se po ktheheni në Shqipëri? Për festa, për vitri, vdishim bonë. Po, kur të ikni, keni e pikë se mund të mbyllë dogana, se për tani nuk lejohet? Po, mbyllë dogana në Shqiptari, me të rrimë Shqipëri. Kjo ka rëndësi për ne, ne jemi Shqiptarë. Gjitha investimet tona vinë Shqipëri, se dojnë në të në blokoj. Po, tani, që të bëjmë? Duhet marë të kena familjet. Për shef, ke mami, që është vetëm. Po, keni frikë për të shkuar prapë nga që se mos mbyllë dogana? Nuk kemi frikë, na presin. Kemi 25 vjetë, 30, anaj. Po për qefin e rime, festoj me gratë. Gjithsesi kur të kthehen sërish në Greqi, qytetarët shqiptar, veç përgjigjes negative të testit, që duhet kenë me vete, do të karantinohen për 3 ditë në banes, adresën e së cilës duhet ta deklarojnë në formularin e aplikimit. Kjo mas do të jetë aktive nga data 18 dhjetor deri në 7 janar të vitit 2021.